Përshëndetje, miq të dashur, përshëndetje, diasporë. E bravo ju qoftë. Qysh bre keni bo kështu, bre, babloka? Jo, edhe analfabeta po. Edhe me votue Vetëvendosjen 85.11%, e bravo ju qoftë. Unë e kum kujtu që ishtë dirisan, jeni analfabeta, burr. Se që janë nisën do banalista, shqipfolsa, diaspora, mërgata, për ndryshe, është analfabet, s'din shkrim, s'din lexim, këta zote arepo s'ka nevojë më arë, pse me votu, qysh tek, në tonë ku hinën, ka dulën, burr, e që ju pas këtë qitë, punë more, burr, tash. Tash, apo don për nesit me thonë ta, ma mirë s'po thonë hiq qa thojnë, ju e dini qa thojnë ta. Qka menojnë se thojnë kur ta mund që duhet, se me pas mundësi për besë nuk na lonë këta me hi në Kosovë hiq. Qa shpirt këqijën. Po faleminderit Zotit, është baba në Kosovë. Kemi investu atë. S'po na përzihet kërkon se rap, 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 rap. Diasporë e dashur, diasporë smart, inteligent, ju dua fort. Kështu që gjithmonë na di me votu ku duhet me votu, për të mirën e popullit, për të mirën e Kosovës. Miq, ju dua fort. Kryeministër, veç për para vazhdo, lumt e ki respekt nga diaspora, mërgata që është duhet të quajmë. Ju përshëndes gjithëve me gjithë zemër. Kështu. Respekt, vlla.